Për fëmijët, pra, cila është mosha ideale për ti për synet? Mosha ideale për syneti është konsidero të jetë me njerë periulla pas lindjes. Na ma u bo trend edhe të na edhe posa lindurit, shumë shpesh bojmë synet. Derit mosha dikon një vjet e gjys, derit e mosha ashtu, do më thonë 18 muaj. Konsiderohet që në këtë periull ende mundemi me bo me anestezion lokal, që ato po mendoj, mundemi me bo me anestezion lokal edhe fëmiu nuk përjeton traum. Faktikisht kjo është një akt cili, në cilën fëmiu nuk e manë asë në mend edhe mundet me përbalu shumë malet. Prapë po vazhdoj, dhe me thonë, për synetin me anestezion lokal, sepse na në gjdo mosh mundemi me bo një synetin anestezion për gjithshëm. Atër, ma nuk është ndo një problem, sepse synetia nuk është vetëm një tradit, por në ndo situatë është një operacion në cili është indikum për shkak gjendjes shëndetësore. Pra, na mundemi me bu në gjdo mosh, por nëse bujmë ashtu si që buhët ma së shpeshti në anestezion lokal, atër pej moshës një vjetë e gjysë, derin moshën 6 vjeqare nuk preferohet, se nuk mundeni me formu qatë komunikim me fëmijun. Nuk është mirë fëmijip me i rajtë. Shpesh, hajde përshkojmë të doktorëve që ki me bo një fotografim, ose që këtu veç që një zogë, një diqka, ashtu fëmijit nuk jënë budalë. Në momentin e parë, na për me edhonë qatë anestezion, duhemi me bo një shpumje të vogël, me dëvërte gjulpana shumë e vogël, dhe nuk është shumë e dhimshme, por atë duhemi me bo. Nëse na e befasojmë me këto fëmijën, pastaj hub besimi, edhe matutje, vazhdimisht ka me reagu shumë keqe dhe me dhembje, sepse me anestezionin lokal hupet ndjenja për dhembje, por nuk hupet ndjenja taktile, nuk hupet ndjenja për prekje. Pej tutës, pej qatë befasimit, ma gjdo prekje shëndrot në dhembje. Qashtu e përjetën fëmiju edhe e kemi ato situatat pa kandshme ku 3-4 veta e mojnë fëmijun edhe aj operatori ka probleme, bot mirë, gjakderdit dhe rreziku për probleme ma vëndshme. Tash, aty përjetohet një traumë. Si pasoja saj traume, kur kështu garanton që nesër mas nesër që ai fëmi s'ka me belbu, ose s'ka mu tut natën, ose ka me pas një tik, ose diqka, me bo një psikoanalizë, dhe me thonë këto janë hullumtimet që jënë bu, del që zanafila, që burimi i qasaj traumës është një traumë gjatë synetist. Këni masëndej reagimet të ndryshme, do prind nuk mujnë me shtinë banjo masëndej i fëmin, nuk mujnë me la, nuk mujnë me majtë tushin drejtim gjenitaljeve, etjera. Pej moshës 6 vjeqare të utje apet mundemi, por në bised. Nuk do të thotë që pa tjetër gjdo fëmi maturohet sa duhet në moshën 6 vjeqare, jo prapë bisedoni, këshurni sa është i gatshëm fëmiju për një gjatë të tjilë dhe realizonin, do njëherë duhet me prite dhe pakës ma shumë edhe një vjetë dy.